So the first vision in Albanian goes like this. Un pash një shtyllë drite të mamën mbi kokën time, më e shkëlqyeshme se dielli, e cila zbriti gradualisht derisa ra mbi mua. Kur drita pushoi mbi mua, un pash dy personazhe. Shkëlqimi dhe lavdia e të cilave i ka përcen të gjitha përshkrimet, duke qëndruar mbi mua në ajër. Një prej tyre më foli, duke më thirrur në emër dhe tha, duke treguar tjetrin, ky është biri im i dashur, dëgjoja ata.